së mbrëmshme. Për këto do flasim në studio së bashku me Agnesën, Vlerinën, Lindën dhe Vlorianin. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Por do të kemi edhe lidhje direkte me motrën e anës, është Agnesa Ejupi, e cila do të na bashkohet vetëm pas pak. Si në pjesën tjetër do të flasim gjithashtu dhe me avokaten e Drenusha Latifit, Saranda Keçekolla Sadikun. Mirë, po e nisim pak me këto tensionet, zhvillimet, fyrjet, ofendimet, që ka së ndodhin bram, që është në klipin e parë. Si i komentoni jo, Lolli? Êshtë... Mosë më shtë me vojnë, mu me sa... Interesa, a di që është... Du të mja zgatë dorën këtë rast edhe rezit edhe gresës për faktin se e morën komplet vëmendjen që është në primin e parë. Dhe në momentin e parë që u përfol për ta, nuk është më rëndësi mirë keqin këtë rast, ata u bënën faktorë. Edhe janë dy personazhet të shtëpisë që ta shetuti ka mu komentu gjithçka rreth tyre, por sa kohë qëndrojnë me anë shtëpisë. E vërtet. Do të vazhdojnë këto dinamikat njëjta derisa bomba ja që e kanë nisë, po besoj që kanë më vazhdu se qysh prej natës parë, ai keq kuptimi ose thonë po mendoj që e ka ofendu me çat fjalë, po e ka marrë në shembull. Rezi edhe bile ka qenë pak edhe në ndikimin e alkoolit, kur e ka marrë, ama që kemi karsyetom, Djerin, a jenë ndikimin e alkoolit, ajo për deri sot jenë televizion edhe din që jenë 24-7 nuk të arsyeton ty ajo, së është pjesë e jetës tonë. E ka marrë në shambull, ashtë ajo shumë përshtatshëm për me ja përshkru afrimin e sojna me vullnetin këtë rast, po që nuk ka pas në... Gresa e ka shfrytzu me njëherë momentin, e ka kap momentin qysh natën e parë dhe e ka vazhdu me që ata krejt vikendin, qëtu në ndjelën duke ju kap rezartit, duke diskutu me banor tjirë, duke u mundu me bo vetën shumë faktore dhe që bja ka arritë se projemi parë vitë se ke për të dytë. Automatikisht ato janë bërë banor kryesor, parsor, tjere të kanë kalun... Rezit e Gresa, e përtejt është jënë bo banuar kryesor parsor në shta këtë vikend, për çka për këtë, me thonë, vështë kur gjë nuk kam bo... A të qenë kryefjallat, apo nuk dhe qenë kryefjallat? One nuk dhe sej që kam e qenë kryefjallat, vështë do ashta me underlit pak këto, për shambull edhe Gresa edhe Rezit, bashkë kur gjë nuk kam bo, për 48 orë, Gresën veç e kemi një të thonë, se po ma bojnë kështo, po ma bojnë kështo, kur gjë orët për kresh për këto, këto është arsyet e banorët. Po besoj që po, për faktin se tjetra pëse u bënën këta faktorë, pëse tjertë nuk dhanë kur gjohë, për gjithë kësaj kohë. Po e vërtesh për tjertë janë duke aftëruar. Si kur të kishë pas dramat të tjera të caktume mes banorëve, tjeru nuk po besoj që ta. Jo, do me së shmëresh për vjerë janë duke me pas që si dramave që ajte të bëjmë gjurë. Jo, Agnes, nuk është puna e dramave, nuk është puna veç drama. Ka veç drama, ka mu pap Për mu personalisht edhe për një pjesë të publikot edhe Drilloni edhe pse nuk folë kur gjë eq, është një farloj faktore. Gradualisht të gjithë bon faktor, edhe ata që nuk flasë. Po, edhe burime është një loj faktore, dhe madje është bo... Burime madje meti... Po, pa është kësoj, njështë negativ, gjithmonë jënë pëlqipe i publikut, se ju ka njep material qoftë edhe për sene këtë. Kështë është formuar që... Ta shumë pëlqenjë, që po dole unë në cilësin e publikut, mund pëlqenjë njështë negativ. Kanë që ka me dhonë, kanë bojnë intriga, bojnë sene të caktu me bojnë dërama më në në shpisë, me konti i mirë, vazhdimisht i mirë, unë e menoj që ti boshi lëdhë shumë në një mërë. Lërjan është divizion i 3 i pikë pratër dhe dronë.